që jeton në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Zonjë Zogaj, faleminderit shumë për kohën e nderuar. Faleminderit për ftesën. Si e patë në fakt të gjithë paraqitjen, presidenti i vendit dhe kryeministri ulën në tavolinë e departamentin amerikan të shtetit me Blinken, derisa diskutojnë për shumë çështje, ndërtohet edhe dialogu. Në kuptimin, nëse do ta shikojmë në kuptimin protokollar, duket pak jo përshtatshme, sepse zakonisht kur kemi dy figurat më të larta të shtetit, ndoshta do duhet të ishte një takim në nivel tjetër, pra kemi presidentin e vendit dhe kryeministrin që takohen me sekretarin e shtetit, që për nga rëndësia është e rëndësishme, mirë po të dy këto figura në të dy institucione më të larta në një takim me sekretarin e shtetit duket pak në kuptimin protokollar duket pak jo shumë e zakonshme. Kemi parasysh zëvën kryeministin e Maqedonisë, ja, më parë u taku me sekretarin Blinken, pra zëvën kryeministri i Maqedonisë u taku atje me Blinken. Ne po flasim këtu për kryeministrin ose edhe për presidentin e Maqedonisë së Veriut. Pra, në kuptimin protokollar mund ta interpretojmë siç edhe u pa. Mirë po, është rëndësishme për një arsye që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndoshta në vazhdimësi e kanë tentuar që ta përqojnë mesazhin që mos marrëveshjet mes Kosovës dhe Serbisë do duhet të adresoheshin dhe ato do duhet të adresoheshin në një prioritet të lartë nga të dyja palët. Përderisa mund ta shohim që Serbia ka shprehur një lloj ose në vitet e fundit ka qenë kurrë shumë proaktive, duke thënë që ne jemi pro dialogut. Kemi parë kryeministin Kurti i cili gjatë fushatës dhe pas fushatës zgjedhore, pra të vitit të kaluar, dhe gjatë pozitës së tij si kryeministër ka hezituar që ta quajë dialogun si prioritet të rëndësishëm ose ndër prioritetet e para të qeverisë së tij. Dhe kjo besoj që ka ngjallë një lloj frike, ta themi ashtu, nga departamenti i shtetit ose edhe nga vetë institucionet amerikane që çojnë se çfarë është duke menduar qeveria e Kosovës, duke thënë që dialogu nuk është prioritet numër 1. Po, Petrit, me takimin e djeshëm, a u hoqën tashmë gjithë këto dilema dhe a u konfirmua edhe njëherë qëndrimi i qeverisë Kosovës dhe i shtetit Kosovës që shumë e përkushtuar në procesin e dialogu, sepse kështu tha dhe kryeministri Albin Kurti, që janë të përkushtuar, kreativ dhe konstruktiv në këtë proces, ma gjithë duan që Kosova dhe Serbia sa më shpejt të arrinë një marrëveshje finale që në qendër e ka njohjen reciproke. Unë besoj që në mes fjalëve që i themi në publik dhe atyre që diskutohen në tavolinë gjatë takimit ka një diferencë dhe se është mirë që thuhet që ne jemi të gatshëm që të dialogojmë, sepse Serbia për Kosovën është çështje e hapur dhe ne do duhet ta trajtojmë si një ndër çështjet më të rëndësishme që ka Kosova, sepse është kërcënim direkt për Kosovën. Mirë po, unë besoj që përshtypja që kanë lënë zyrtarët amerikanë në vazhdimësi gjatë vizitat që kanë bërë në Kosovë ose përfaqësuesi special Escobar dhe të tjerët, është që Kosova megjithatë ka një lloj hezitimi për të ecur përpara me dialogun. Edhe për kundër kësaj vizite, besoj që ka një lloj mos dakordance mes dinamikës së qeveria Kosovës dënë të apërqoj në lidhe me dialogun dhe asaj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë si urgjensë që të përmbyllën disa çështje të rëndësishme në Balkan, e ndër më të rëndësishmet në fakt është raporti Kosovë-Serbi. Kjo nuk do të thotë në asnjë variant që Serbia do të jetë e gatshme që të bëjë një marrëveshje finale, mirë po ajo çfarë shba është duke thënë vazhdimisht është që njëra palë në këtë rast Kosova të mos jetë hezituese në kuptim të diskutimit të temave. Nuk në këtu pranimin e që të do marrëveshje. Petri, cila prit një fakt që tjetë dinamika, sidomos rrëth zhvillimit procesit të dialogut pas këti takimi? Mendoni që do të ketë një reflektim direkt të qeverisë dhe institucionëve të Kosovës në këtë drejtim, apo ndoshta kjo edhe mund të rrezikoj të rrisë hendekun ndërmjet raporteve të Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se Blinken rikonfirmoj se ato janë pra të palëkundura?
Nëse shohim tweetin që sekretari Blinken e postoi dje, është që janë pak a shumë I listoj disa çështje, po më e rëndësishme është dialogu. Pra, e thotë që partneriteti strategjik është I rëndësishëm, integrimi evropian I Kosovës edhe euroatlantik është I rëndësishëm, dialogu është I rëndësishëm. Dhe unë besoj që ka një, do thotë ka një kurtazi diplomatike që t'i rëndisim disa çështje, po për shban edhe integrimi euroatlantik edhe pjesa tjetër që mund të themi për qeverisin e mirë ose diçka tjetër është sikur I mbarur prej një marrëveshje që Kosova dhe Serbia duhet të arrijnë. Dhe sekretari Blinken e tha dje që dialogu është gjëja më e rëndësishme që shëbasi I intereson dhe se do duhet të përmbyllë ky dialog do duhet të përmbyllë me një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë. Shqipëria ka pasur një pozicion shumë qartë në të gjitha presidencat, të themi ashtu që cila do marrëveshje që mund të arrijë mes Kosovës dhe Serbisë, njohja reciproke është ajo më e rëndësishmja që do duhet të finalizohet. Dhe kjo gjë është e rëndësishme të thuhet vazhdimisht. E thotë edhe tashmë e thotë zoti Kurti, mirë po unë besoj që ka një mos pajtim mbi dinamikën, mbi ecurinë e dialogut, jo shumë se si të përfundoj marrëveshja, mirë po dinamika asaj, procesi. Besoj që nga ana e qeverisë Kosovës është parë që ka një lloj hezitimi për t'i hapur disa çështje për të cilat janë edhe vendimet e institucioneve të Kosovës, edhe marrëveshjet në nënshkruara, dhe se kina pak problem që t'i ikemi, ta zem marveshës në nëndë në prilë 2013, kemi pak problem të ikemi, dhe mi gjitha, ndoshta, gjëja më rëndësishme që është pa mund që Kosova të kaloj është opinioni gjykatës kushtetuese të Kosovës në lidhje me asociacionin. E cili opinion e kemi të qartë që thotë marveshja mbi parimet e gushtit të vitit 2015, ka shkelur një mori nenësh të kushtetutës të Kosovës, po me gjitha të thot që asociacione duhet të kryohet, dhe unë besoj që ka këtu një hendek në mes kërkesës amerikane që të vazhdojë tutje me implementimin marrëveshjeve të nënshkruara nga pala e Kosovës dhe dinamikës së qeverisë së Kosovës. Juve jeni skeptik në qoftë se në vjeshtë do të mund të kemi një ritëm tjetër pas këtij takimi të djeshëm në procesin e dialogut, me sa po kuptoj. Unë besoj që do të ketë neglizhenca nga të dyja palët në lidhje me dialogun dhe të drejtën unë nuk kam iluzione që Serbia është e gatshme që të pranoj shtetësinë e Kosovës në rrethana aktuale, jo se jo, po edhe në një të afërt, nuk e besoj që Serbia, leadershipi serb atje është I gatshëm që të pranoj Kosovën si shtet, mirë po ajo çfarë unë besoj që pala jon, pala kosovare dhe duhet të shprehet është një lloj gatishmërie për t'i hapur temat. Nuk do të gatishmëria për t'i hapur të gjitha temat që SBA dhe partnerët tjerë na I kërkojnë, nuk do të thotë gatishmëri për të nënshkruar çfarë do të marrëveshje. Ajo çfarë unë do të besoja që një qeveria Kosovës do të punonte në të mirë të interesit nacional të Kosovës është që të mos hezitonte të japte temat, cila do të qofshin ato. Dhe sigurisht që mos nënshkruan të çfarë do të marrëveshje që mund të thuhet se kjo është në interes të Kosovës, por të hapë të temat pa diskutim po, dhe të mos shihet sikur Kosova është ajo pala që po bën pengesa. Unë shoh takime në vjesht, besoj, qeveria Kosovës është në vitin e dytë, presidenti I Serbisë vetëm sa ka sjellur qeverinë atje dhe ka një lloj mandati gjithashtu shumë të fuqishëm, por takimet nuk besoj që do të kthehen në marrëveshje konkrete dhe besoj që dinamika do të jetë pak a shumë e ngjashme me këtë që kemi parë deri tash. Mirë Petret, do të jemi bashkë sigurisht për të komentuar edhe cili do të jetë reflektimi I qeverisë kosovare kërshi pra dhe kërkesave të shteteve të bashkuara të Amerikës. Të falenderojmë shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë. Faleminderit kërcesi. Derisa arbreshën në vazhdim do të shkuputemi për pak marketing për të rikthyer.